Suksesi i Love Island Albania kori sukses të madh në ndërtimin e moderatores Luana Vjolca, e cila prezantoi për herë të parë në karrierën e saj këtë reality show të ri televiziv në ekranin shqiptar. Gjatë këtij rrugëtimi përjetoi një tjetër eksperiencë të jashtëzakonshme, të cilën e ndau me ndjekësit e saj, ku krahas fotos të publikuar shkruan të finalja. Sikur se ajo e ka theksuar edhe vetë, kjo ishte një sfidë një ëndër e realizuar për të. Në mesin e komenteve, ajo që ka rrëmbyer vëmendjen e ndjekësve ka qenë trashëgimtar se Top Channel Sara Hoxhës. Sukses, e ka shkruar ajo tek se e ka shoqëruar me një emoji zemre. Rreth 3 vite më parë nisën aludimet që Luana Vjolca ishte larguar nga Top Channel, aty ku ajo për 15 vite më radh kishte nisur dhe zhvilluar karrierën e saj. Disa muaj më vonë, vetë moderatorja konfirmoi largimin e shkëputis nga televizioni, të cilin e kishte cilësuar si shtëpinë e saj. Prej asaj kohe deri tani nuk ishte vënë re asnjë komunikim publik mes moderatores dhe drejtuesve të Top Channel, edhe pse të dyja palët kanë pasur angazhime të rëndësishme profesionale. Luana, e cila u rikthye në një tjetër ekran me programin Zemër Luana dhe Love Island, dhe nga ana tjetër dhe motrat Hoxha që kanë marrë drejtimin e Top Channel, deri tani Luana nuk ka reaguar ndaj komentit të Sara Hoxhës, mbetet për të parë nëse do i përgjigjet.